ndodhte në sken, me emocion dhe humor, me duartrukitje dhe mendime shumë kurkrijon. Vepra e tij vazhdon me djalin dhe mbesën që humorin e trashëgojnë. Ju tani, nderi I kësaj mbrëmje dhe I çdo vatre shqiptare ku ai shkon, mjeshtër I madh, legjend, Gëzim Kruja! Mirë mrama e mirë se keni ardhë. Ky vit I ri ju kalof me faqe të bardhë. Me ekonomi e me dashurinë familje tuaja, ju përshëndet gjithë dhe Gëzim Kruja. Sot, qaj e në të I pa, e qaj e në të I ni, mas me du pa me I një shpi. Tonë të janë ku, s'kena ku me punu, a jetoj, prit zëtë, me shtu në spital, pa I lachin ku shkamen e pagu. Deri pushtetartë, jam du anë ku. Miliona lek kanë fitu, edhe s'jon gjendë me numru, veç me kanari në dy peshu. Edhe bajnë oh, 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 për popullu një në të I menu. Kësa I thojnë ku, ku, pisi ku, raj vetin e jamu. Politikanve I ka një friga, nga vetingu, ashtu I ra pika. Kavanozat I kanë rallë ku I thehet ma parë. Ha, për shambu, shkonin gjëkat, edhe të rencionin gjëna tuja, kush për ka pëndur, asë kërkush, he, po si dhe e lek se qënë atë grep. Ata shkretit janë të lodhun, kanë punu, kanë vila, ka 4-5 shpia, he, tokë me trullë, he, kanë marrë me I vullë. Për nartë I shkret, hazor me I gjithë, edhe I kanë mujë e më të bugër, ishë për nartë, ishë I thojnë pullave, ishë ma I pullë, se keme me të tokën pa marrë kurë. Pra me, e mora këtë temë, se dikë të një, gjana ma bugër a kjo, se për kamo, mas të gabojnë kush në politikë, të vetim mu më përti politika, se me losin në një shkri, kja kulmi, se qohet një një, po faliminerë se më dhe me vones, I do të kitë për këtë që më ndraj. Atëherë, kja shkullmi, se I vetin u dijet, mësë me kënë me parti, se atë I losin në një shkri, janë I thëtë, mëse kam dorë kësë a jemi, a tjetëri, asë këtë mëse lujë se ashtë jemi, bërtet e tjetëri, po këj jemi, I kuj ashtë. E thënë ti mësë bërtit, se je pa parti e në burki pari ke me hi. O ta venë, piken mi I, kësa I thënë, zbardo dite e rënat, poplu I shkret luftan për me hongën I ka shat bukthat. E, kulmi kja ashtë, dhe shteti, ashtë shtetë, për duhet me mu, edhe kishtin lesh, I thënë, pse, mund thënë ju, I dha zoti këtë Shqipni, kësaj buguri, 27 vjetë në demokraci, e këtat korruptum, asë qërën me mërë me thanë, edhe tanë punurën për karikën I ti. Kësha e kuptoni dhe jo. Ma me rrimë të I thonë, ah majnone, pse në abone, në këtë vend se po jetojmë si qenjë. Kja është kulmi, edhe thojnë me hi në Europë. Në Europë, në brezit të retë, para se me hi në Europë, do t'him në grupë. Po I shala me këtë ligjë një ri, e këzoni më rini, ju këtë Shqipni. Doktor Resh. Urnoni, hajde shpejt foto, gjveshu t'lutem se kam tjerë mas tejet. Ja, doktor Resh, nuk kam marrë më shdeshë. Po për që ki ardhë tu? Ka marrë mu vizitu. Nga se vunë? Jo, nuk vuj, jam top, jam top. Je top? Po. Po që dënë këtu të unë? Pa kam I halë me doktor Resh. Po si jam për halë e marrë zëtni, ke nga të ru derë. Pa një gjemë I doktor Resh, se kam halë të malë. Kam tash 30 net reshtë, kur flej gjumë, shaf nënër, fotbol të lutë majmunat. 30 net reshtë kam. Sa bime fjetë, tak, majmunat të lutë fotbol. Pa më falë pa, mësi e nga tronë, nuk jam kopsh zoologik, qanë kënë, qa dënë prej mejet. Unë prej te I du që I doktor Resh me mëna I hapë I burnesh me fjetë gjumë. Po si, hapë? Hënë. Sa ke I 30 ditë the?
30 dit, me 30 dit që ka muaj, nesër dita e fundit e muajit. Ma më ta flaj ditë rahat, tash 30 dit të pa futboll të luaj më imunat. Po më shkam hall më burnesh. Rregull. Hë. Po ti jap një mjekim? Po. Do të merrsh çdo natë nga një tablet po? Për gojet, se nuk ka supost, mos u ngatro. Mas ngatro me supostet, ti mas ngatro me suposta. Do të marrish nga një tablet çdo natë para gjumit. Po? 20 minuta para se me fjet, po? Do të marrish nga një tablet për gojet. Shumë faleminderit, doktor. U, doktoresh! Filloje qyrsonte, merr mjekimin edhe fillo qyrsonte. Qyrsonte? Po, qyrsonte. Po, zotin, doktoresh, a bën këta ilaqet mi marrë nesër e ti pi nesër mrama? Po, pse marrë zotni, po fillo qyrsonte dhe s'ke me po ma as majmuna, as futbol, ke me fjet si dërë kutës. Mami, pa kam qefte shi që ti pi njësër mrama, jesante. Po pse njësër mrama? Pa këta majmunat sante kanë finalen. Faleminderit. Mrama juvi. Njështo. Për pasra za saf, mit mirë, marshallah. Ta manë besak, ta pëllosin. Po ku të lënë grua me lujt, e s'menë. Zisi ku i kalon, ku ne i kalon, mën, kja bashkia heri dhe një vend, heri dhe një vend tjetër. Nuk kam po a i shtu, pa në lot me ndja kris, edhe këta grot, a i ki i tret, a i ki i tret, i kam tret, pa i tret, ku ku. A e pra, pa e dira me fol me veç, a? E, o ku shi, o ku shi, a i e shurla, a i e të mni. Si e të mështë, a e mirë, se kam të e në zonë. Në gjë këto, urime, a disa fonësa t'i kejnë Facebook t'i ma. A në Facebook ke fonësa shumë, a dhe unë e më fonësë jëtë. Mu fonësa, Facebook, kam fonësa unë, po për që mërë? Për basketbolist. Unë për basketbolist? Pa. Jo, marë basketbol, onër, për qëfar basketbolist t'i jam unë. Pa ti basketbolist let paradita dhe ndarkë, ma jetë kam pa unë. Unë baj basketbol paradita dhe ndarkë. Pa para, basketbol pa. A jenë veti mërë, më ljumës, qëfar basketbol, se që kujtër se bajon. Në gjë këto, ma, o kështi, unë t'kam pa me gru në ishim të ndajnë dritarë atë, nga kati i pesti, up, t'i gjutë kosh, kena për ditë kosh, gati kena fyrë divanin. Kosh mërë? Ti mërë, ti? Ja mërë, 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 mërë. Masokoll se ke me gjujt edhe në dark. Unë kam me gjujt? Pa. Qa kam me gjujt, mërë? Më fali minut, këtë drejt, se ka da ditë që ka fillu me ti këdora, nuk jetë i pa shenj. Për se, mërë, për se? Nuk jetë i pa shenj, a kuptan? Se, mërë? Sa ato të me i dora në bësh, këta me torina i hedhë në tokë e janë kosh. Hajtë marë ndaj, se së pëtike të janë, i ka fajtë bashkia. Mirë mërama. Mirë mërama. Mirë mërama, cuf. He, si. A je mirë. Mirë, pa ti. U bonë sa vjetë ku ishi bashkë. He, jena. Nuk e kina nëru i fjallë, besa. A s'kam me me nëru. Kina shku mirë. Mirë, shumë. E erdha se ti e dinë se na gratë. E jena kurioze prej natyret. Pa, pa. Mirë, po. He. Ko të shsoku. Pa. Qi shof? Ko, tri herë një avë një alamet femnet që vjen këtu të ju. E mirë, e majton, mduket sa është doktoresh. Mas kjo është a gabim. Qfar doktoreshet me? U s'ka masit smurë në shpirit, e mora? Ku hi ka doktoresha? O, për thosh mas të kurite me vi, me po, me bo erës. A më falë për a fa. Pa të fali, pa të i minutë që. Urna. Na, moshku, se kena zakon me full. Edhe unë. Në shpitë tome, ka dyhe një avë e shafë një oficer u shtrije që hinë e delë. Edhe kur s'kam pytë, kur pa bëhet luftë. I mirë dolja i qisë foli, vetë deshta me hangër me kranë. He, pra, e hangër.